Qëndrime dhe më ke thënë, unë e kam pas lojën me Mirin, po të bëj një pyetje. Jo, qëndrim ke thënë, jam mbajt në shtëpi dhe për qëndrimet e mia, jo, dhe unë po të bëj një pyetje konkrete. Në shtëpi unë jam mbajt për vajzë e dashur që ke thënë, unë e kam pas lojën me Mirin. Keni ardhur për Është pyetje e shkurtër kjo. Vazhdoni. A ke pas lojën me Mirin? Si? A je ti që e ke pohu? Kam bërë lojë me Mirin. Po, e kam pohu. Edhe? Bravo. Keni bërë strategji të dy bashkë. Po. Po. Tashi, ju keni dalë prime, akuzu njani dashurum tjetër. Keni dalë prime, po, se keni fjetë me krevat. Keni dalë prime për këtë. Kush ka qenë strategjia juaj? Kush ka qenë strategjia? Po për Mateon dhe Selinin. Kush ka qenë strategjia juaj? Unë nuk të kthej përgjigje temave që anshme, me dalë prime, siç ka dalë prime deri më sot. Edhe pesë prerë, përkundrejt e vajzës që ka ardhë dhe ka dashur të keni marrëdhënie korrekte me ty. Kush ka qenë baloja? Selini i thot Mirit. Unë kam zgjedh lidhje për kam dashur. Jam afru me Mateo se kam dashur. Kam bërë unë çfarë kam dashur, se unë kam bërë lojën time. Pra, kush ka qenë loja jote me Mirin? Kur ti s'ke qenë aleate me Mirin? Për çfarë do lloj gjëje? Po ke qenë vetëm për punën e krevatit? Edhe Miri, Miri ka thënë atë ditë aty. Mateo ti e pyete dje Mirin që pyete si ja bën sot sona. Dje pyete atë. Selinin. Doja me pyet Mate. Ndërhynë shumë njerëz dhe s'u dhanë përgjigje. Kush ka qenë pra strategjia? Me dal prime siç keni dalë që sa herë të dashurum, përndjekës, xheloz. Del tashi që ky është i dashurum. Del ti tashi, sekond. Po po për lojën. Unë thash Mateo jo, pse zgjodhe ti të kalosh në korridor sot dhe mos më thosh mirëmëngjes. Ta thash pra, isha me inatet e mia. Mua për flas Kam nervat e mia me vetë dashur. Më erdhi dhe Gimbo. Nga një djalë si Mateo. Edhe unë i thash Gimbos, nuk jam derzi me fol. Sot do flasim nesër. Se si është tu, respekt është sipas Po unë kam nervat e mia. Respekti njerëzor. Unë kam nervat e mia me gocë. Po pse? Qofse ti e sa e ke qenë ti e mërzitme Prime, apo e përlotme, apo e prekme, dhe ke refuzu edhe Gimbon me të fol. Po shëndrit të shtonë. Jo ma të llogarisësh Mateo apo të gjithë tjerë. E para ti nuk